Maturantët ka përfunduar tashmë testin e dytë, atë të gjuhës shqipe dhe letërsisë. Niveli sipas tyre ishte mesatar, megjithëse natyra subjektive e përgjigjeve në letërsi i frikson disi. Provimi i nivelit mesatar, po patjetër duhet kishte mësuar, se kishte edhe pyetje të vështira, më thënë drejtë. Mendoj se pyetjet ishin në rregull, nuk ishte shumë pyetje trajtës subjektive. Jo, shumë i qetë dhe shumë mirë shkoi si proces. Gjithçka shkoi mirë. Provimi ishte relativisht i pranueshëm, me thënë të drejtën ne e prisnin që t'ishte akoma më i vështirë, por që ja dole me sukses. Për mua letërsia është pak më komplekse. Nuk ishte shumë i vështirë vërteta, ishte i nivelit të nevojitur për atë lloj provimi. Ndërkohë si çdo vit, teza e gjuhës shqipe dhe letërsisë është publikuar pak pas nisjes së provimit. Varianti B ka qarkulluar menjëherë në rrjetet sociale. Maturantët pasi dolën nga provimi konfirmuan se teza ishte e njëjtë. Po. Provimi i gjuhës shqipe dhe letërsisë zgjati 2 orë e 30 minuta. I radhës është provimi i matematikës një javë më pas në datën 17, ndërsa provimi me zgjedhje do të zhvillohet më 24 qershor.